Deputetët Majlinda Bregu, Albana Voshi dhe Mesila Doda kanë dorëzuar nismën për ndryshime në tre ligje, atë të dekriminalizimit, kodin penal dhe ligjin për arsimin para universitar. Nisma synon të përjashtojë nga institucionet publike cilindoj që është dënuar për dhunë në familje, dhunë ndaj fëmijëve apo grave. Tre deputetët kërkojnë nga parlamenti që subjekti ligjit për dekriminalizimin të jenë mësuesit dhe profesionistët që punojnë me fëmijët, personat me aftësi të kufizuar dhe moshën e tretë. Kjo iniciativë ligjore vjen pas denoncimeve në media për ushtrim dhune nga punonjësit e institucioneve të kujdesit shoqëror dhe rikthimin në detyrë tyre pas përfundimit të dënimeve apo proceseve gjyqësore. Ndërsa në draft ligjin për ndryshimet në ligjin për arsimin parauniversitar, kërkohet futja detyrueshme e testit psikosocial për mësuesit. Vlerësimi psikosocial përfshin mbledhjen e informacionit social dhe biografik nga vëzhgimi drejt për drejt dhe analiza psikologjike, me qëllim evidentimin e rasteve problematike. Sa i takon ndryshimit në kodin penal, deputetët Majlinda Bregu, Mesila Doda dhe Albana Vokshi kërkojnë të përjashtojnë çdo dënim tjetër alternativ përveç burgut për personat që ushtrojnë dhunë në familje, dhunë ndaj fëmijëve apo grave. Deputetët theksojnë se e përditshmja është plot me raste krimesh, dhune, lëndimi, fyrje ndaj grave dhe fëmijëve, por dhe po aq kriminale është papërgjegjshmëria institucionale dhe reagimi i mjeshtrit publik ndaj kësaj që ndodh. Ndaj, kanë vendosur të kërkojnë ashpërsimin e ligjit, që do të veprojë mbi këto kategori.